Na kanë lajmëru që je kon pjesë e ushtrisë çlirimtare. Jam konë të tre luftës. Sa anëtarë në familje tash? Janë katër. Katër. Qysh po je tani tash? Po do, si këtë veteranët. Si krejt. Sa po mundi m'ja dal? Po do, diqysh. Këto jam me qera. Me qera, a s'është po. shtëpia jote? Ja, nuk ka. A ke menu që ki me ardhë këtë ditë? Ja. Ja. Se unë jam konë në Austri përpara. Në Austri. Unë prej Austri e kom ardhë, kom prish letrat. Është ra shi, ama na nuk kena m'u nal, kena ardhë te një familje tjetër, që u kon pjesë e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, tash është veteran, edhe kena ardhë me befasu. A moj? A se ta hin. Përshëndetje, si je? A je mirë? Si po kalon? A po lodhesh? Seferi. Qa po ban? Qysh po kalon? A po lodhesh? Pa jo shas, ti? Na kanë lajmëru që je kon pjesë e ushtrisë çlirimtare. Jam konë të tre luftët. Po. A më tregon qysh u nive kur u pe me këtë? Po, se po në atë kohën e... Kur në konë... Në cilën brigadë je kon pjesë? Kaçanikit. Kaçanikut. Sa anëtarë në familje tash? Janë katër. Katër. Qysh po je tani tash? Po do, si këtë veteranët. Si krejt? Po. Sa po merr penzioni thonë? 170. 170. Sa po mundi m'ja dal? Po do, diqysh. Këto jam me qera. Me qera, a s'është po. shtëpia jote? Ja, nuk ka. E sa e pagun qeran? 100. 100. Do me thonë 70 euro të mesin krejt? Jo, 70 s'mesin se rryma, ujnë. A s'po të met asnjë, apo? Po, dhe. E sa pe ki të vështirë ti? Ha? Sa pe ki të vështirë? A ke menu që ki me ardhë këtë ditë? Ja, ja. Se unë jam konë në Austri përpara. Në Austri. Unë prej Austri e kom ardhë, kom prish letrat. I ke prish letrat m'u kthy? Po, me ku me Unë në emër të krejt shqiptarëve të falenderoj për kontributin që ke jap. Dikush ta ka çu një letër që mundesh me na lexu. Është prej një personi anonim. I ki 500 euro dhuratë. Faleminderit shumë, Zoti ju rujt. E të falenderoj për gjithçka. Shumë faleminderit. Hajde mirupafshim, faleminderit shumë. Zoti të rujt, e faleminderit për kontributin që ke jap. Hajde, e për nga një po. Jo kafe, s'kena kohë se që edhe tu ra shi është. E faleminderit shumë. Se kena prit në shi veç me ardhë në të fasot. Faleminderit shumë. Hajde, përshëndes, e kalo sa ma mirë. Inshallah Zoti ndihmon. Amin, amin. Hajde, kalo mirë. E faleminderit shumë. Edhe me pasi pak mrena, ma mirë o konë. Ma mirë o konë, po s'janë senet, s'e kena ranet. Faleminderit ty për gjithçka. Hajde, Zoti ju rujt. Hajde. E di që nuk janë shumë. Po, o, sa po, Se i fte ju që ja keni nisë. Është si falenderim për një personi, s'ka pas qef me përmen emnin, e ki prej tina. Faleminderit shumë, Zoti e rujt edhe ata. Amin. Zoti të rujt edhe ty. Fëmija ki? Kam, i kam tre djem e një çikë. Tre djem e një çikë? Po, dy djem i kam damë. Apo? Çikën e kam martume. Amin, Zoti t'i ndihmoftë. Hajde, mirupafshim, shumë faleminderit. Hajde. Hajde, shumë faleminderit. A të bojna përshëndetjen? Shumë, shumë faleminderit. Hajde, kalo mirë. Hajde. Përshëndes. Na ba hallall nëse të kena shqetësu. Jo, ma bëjnë ju mu hallall. Se... Hallall e ki gjithë. E shumë faleminderit. Hajde mirupafshim, ne? A po dhe me ngjitë kapuqin e? Ha? A dhe me ngjitë kapuqin e? E s'po e ngjis. E qa? E s'po e ngjis se i vetmi sejf të ti i pari që... S'ka vizitu kërkush? Ja, ja. A jo? Jo, dhe pa, kur? Kur një? Zoti na ndihmoftë. Çka me bën? Amin. Po. Hajde mirupafshim. Hajde mirupafshim. Shumë faleminderit. Respekt.